Pakor përpara nisjes së protestës së demokratëve, punonjësit janë angazhuar në drejtim të sigurisë. Në orët e para të mëngjesit janë blinduar dyert e kryeministrisë dhe më pas puna ka vijuar me kamerat e sigurisë. Por vetëm pak metra më larg në kuvendin e Shqipërisë, socialistët kanë ndjekur agjendën e tyre normale të punës si çdo të hënë, me fokusin në punët e tyre në parlament. Në mbledhjen e grupit parlamentar, deputetët e majorancës kanë diskutuar nismat e ndërmarra nga ta në seancat plenare të këtij legjislacioni. Burime brenda socialistëve thonë se në takim nuk ka patur asnjë indicie për të fokusuar në protestën e opozitës, pavarësisht se këta të fundit paralajmërojnë mosbindje civile me një tubim që policisë së shtetit i kanë kërkuar zyrtarisht 4 orë leje. Ndonë se ky organizim sipas opozitës nuk do të ketë fjalime publike si herët e shkuara, për Kampin Blu është thirrja e një lufte. Grupi kuvendor i Shumicës ka diskutuar sot një agjendë normale pune, por pak metra larg kryesisë. Punonjësit e sigurisë kanë marrë masat e fundit, për atë që opozita thotë se do të jetë një protestë ndryshe nga të tjerat. Se sa normale do të jetë puna në kuvend, ku secila nga palët do të numërojë njëra mbështetësit e vet dhe tjetra xhamat e dyert e thyra të institucioneve. Për ABC News, Fiona Xhafaj, Tiranë.